Big Brother e complet. Normal. Aty është problemi, që filloi një Big Brother i ri, po të them. Kam një ide në kokën time që preferoj të mos e ndaj. Edhe ti? Pse kusht tjetër? Edhe unë. E kjo ku qënë, apo asë sekundi? Kjo. A, mendova se ideja. Jo, pasilo. Do ma thush idejnë? Para duhet të batuash ti. Po së është momenti. Dhe se që është më komplejse një një. Më do më se ke më shumë sportive që të ndryshësh pak këtë gjendjen, ku i na zhyt. Unë në qaj gjendjen e zhyt, se ne se mi zhytu, ne jemi vetëm kurioz të kuptojmë. Qa që për shikon? Se qa është duke ndodhë. Një milion mendime i kam. E di, së të po të vëm faj, zduam do të vëm as presion. Dhe për shikon që në zduam do të vëm as presion. Me drejt, hejdi, por... Se di. Ani dhe që është jesë të drejtë, së është... Së dhe me folë. Po pak ironike, pak... Eftot? E okull. Po të dy në një gojë. Përndaj thash kam. E di që po më rikëthen komplet atë fërmërin, e di po më këthen disa si... Sekuenca. Po. Nuk është ironike ajo, e ke gabim. Ajo ka më shumë halë se ti. Për një e dorë asa që dhe gëtë. Ajo ka halë më të forë se sa ti, që dhe dishë. Ti ke një halë, ajo ka dy halë. Ti është i bindur që unë ka marë që të rëgulloj halë. Ti, një, ajo ka dy. Pse dy? Po sa? Jo, dy ka. Pse dy? Ka të vetin dhe babë që të nërës. Po babën e nërën në bashkë i kena. E di, po... Nuk ndohet baba e nana. E di, po ajo... Parës ishtë gjithë shaka ka kalu. Ajo mund me dash konfirmim. Shlidhje ka e ka gjak. O vla, është vla. Është vla, po. Qa je duke folë? Po ta themu. Po s'ka rëndësi, vla, është vla. Ja ku zbetu i themin e shqiptarët. Nuk është tu e bo uja jo. Po d'akord pra, po përsa ku e ka këtu, s'ka diskutimet të tjera. Shko me vla, i folë. Gjë, pytja parë, që t'ka bo pytjën e parë? Idi. Si erdhe? Jo. A ta foli, a ki foli me babin e mamë? Jo, jo. Se erdhe, normal më po. Në shpytja parë. Jo, ku mas... Bac. Si e, bac? Mirë. Jo, si e mirë, se së po më shef. Si e? Mirë. Ok. Bukuri. Unë krevat e kam zonë njonin. Do shkoj ta sistemoj. Bë, vla se... Ke qaqaf, ke për i organin kluf? Do të gjithë ta një? Shko e di tregoj qaqaf, tregoj i peshira. Një më mduke, ke një më mduke. Ose do të si edhe do t'i fusi me valigjën bashk. Ka në ardhë. Të gjithë. Bëve do bishme. Kam nevoj ta sistemoj pak. Zgjuar, më pëlqen. Duhet të qaqaf të ja. Sepse të mundu. Pytja pare ka thonë, ke fol me mami me babi? Dhe mu më tha, janë të më qudite të dy. Si e kanë lënë marë. Kupton që halli ka ajo të shë? Që tha Graciano? Ka pa qërëci. Që tha Graciano për asë të kështë? Kërë ka i nga shpia, që do pjës i këtë prindë? Kërë njeri jo kë. Ta një për asë të kështë. I ka pyrë praj, ka thënë po, kam folë. Dhe kjo është pa qërëci, si ka mundësia ka nga dakord ajo ato që të vikë këtu. Jo këtë tjetë. Pra ne thash ka dy halle, ka të vetin dhe të tyne dhe nuk kupton të shi. Që tha Graciano kër u qunë nga këtu? Qa tha? Asu se kapa. Me që e jam të kuptu unë, e kuptu në që po them. Sepse e shi pa qarta jo, pse ma bon mua ta këte. Pse e kanë lona ta marrë këtu për dhe sa kuj ka folë. Në këtë... Qa?